Përshëndetje të dashur nxënës. Ja kur i takohemi sërish në lëndën e teatrit 6. Tema e mësimit për ditën e sotme do të jetë: Mesazhet që përcjell teatri, konvencioni në teatr. Në fund të kësaj ore mësimi, ne do të mësojmë se teatri përcjell mesazhe të forta shoqërore dhe politike, por këto të shprehura në forma artistike. Gjithashtu, nxënësi mëson çfarë është konvencioni në teatr. Le të shohim këto bashk. Në tekst keni një situatë. Pasi ta lexoni situatën në tekst, do të përgjigjeni tre pyetjeve që ka vënë autori tek rubrika diskutoni rreth situatës. Pra, pse ishte i menduar Ari? A mendoni se përmes shfaqjes ai mori një mësim të çmuar për jetën? Po ju, a keni ndonjë përvojë të ngjashme në jetën tuaj? Këtyre pyetjeve do të përgjigjeni në fletoren e klasës. Le të shohim tani së bashku se cilat janë mesazhet që përcjell teatri. Teatri përdoret për të nxitur të mësuarin aktiv dhe gjithë përfshirës, sepse ju ndihmon të merrni pjesë në veprimtari interesante dhe edukative. Duke parë situata dhe karaktere, pra kemi thënë që karakteret janë personazhet, pra duke parë situata dhe karaktere të ndryshme, ju bëheni më të ndihshëm ndaj fakteve të jetës dhe fitoni një këndvështrim tjetër për botën dhe për njerëzit. Kështu, ju përgatiteni më mirë për jetën dhe të papriturat e saj. Nëse ju shihni ose interpretoni një shfaqje me temë sociale, mjedisore, historike e të tjerë, ju përfshiheni emocionalisht nga ajo dhe jetoni me problemet, gëzimet, arritjet apo humbjet e personazheve të cilët ju luani apo interpretoni. Nga erojnët dhe personazhet tuaj të preferuar, ju zhvidhoni aftësi për të kuptuar, për të ndihmuar, për të mbështetur të tjerët. Nëse ju interpretoni në rolin e një personazhi pozitiv, fisnik, të mirë, ju frymëzoheni për të bërë një njeri më pozitiv dhe më i mirë. Ju mësoni të vlerësoni gjërat më të rëndësishme në jetë. Atëherë, le të shohim tani së bashku se çfarë kuptojmë me konvencion. Konvencioni është një grup rregullash të njohura dhe të pranuara nga të gjithë. Në teatr, konvencionet janë veprime dhe teknika të veçanta që aktorët dhe regjisorët përdorin për të krijuar një efekt të dëshiruar dramatik. Konvencioni më i zakonshëm në teatr është muri i katërt, sipas të cilit aktorët interpretojnë në skenë sikur publiku nuk ndodhet aty, sikur midis tyre është një mur i padukshëm. Regjisori i shfaqjes mund të vendosë tashem këtë mur dhe përdor teknika të ndryshme për ta bërë këtë. Për shembull, ndriçon jo vetëm skenën, por edhe sallën ose vendos personazhin në mes të publikut e të tjerë. Kjo për sa i përket konvencionit, kur aktorët janë në skenë dhe interpretojnë sikur ata nuk kanë vëzhgues rreth rrotull. Disa konvencione të tjera, le të shohim së bashku. Janë korniza e ngrirjes, patosi, satira, përdorimi i ngritur i gjuhës. Korniza e ngrirjes është ndalimi i veprimeve ose fjalëve nga personazhi për disa momente, për të rritur kështu tensionin dramatik ose për të fuqizuar një çast të rëndësishëm. Pra, kur një personazh, një aktor ngri në skenë, ri i pa lëvizur dhe nuk flet dhe nuk lëviz pra. Patosi përdoret në dramë ose komedi për të ngjallur ndjenja të forta të publiku. Satira është goditja ose denoncimi që i bëhet një individi ose një sistemi për të metat e ti. Pra, duke e satirizuar, duke e thënë me nota humori, po që në të vërtet do që ta godas, ta denoncoj një individ apo një shoqëri apo një sistem të caktuar, të cilët nuk janë duke vepruar si duhet. Përdorimi i ngritur i gjuhës është përdorimi poetik i tepruar i gjuhës për qëllime të caktuara. Pra, kur ngrem zërin ndaj një personi apo disa personave të caktuar. Pra, kjo për sa i përket mësimit. Lexoni gjithashtu dhe kuriozitetin dhe në fund kaloni në rubrikën punojmë tek ushtrimet.
Ushtrimi 1 dhe 2 duhet ta punoni në fletore të shtëpisë. Ushtrimi i parë, përdorni në fjali fjalet kyç, mesazh, ndikim, shoqëri. Ndërsa, në ushtrimin e dytë, provoni veten, si ndikon teatri tek njerëzit, pse është i rëndësishëm mesazhi i një pjese teatrale, a mund të kujtoni mesazhet e pjesëve teatrale që keni parë, pra ushtrimi i dytë ju ndihmon të provoni veten se sa e keni kuptuar mësimin, sa e keni lexuar, sa e keni mësuar atë, dhe më pas u përgjigjeni këtyre pyetjeve. Ushtrimin 3 e kapërceni, e kaloni pra, sepse nuk mund të zhvillojmë dot punën në grupe në këto kushte ku jemi, dhe kaloni tek ushtrimi 4, ese, tema, teatri, një mjet i fuqishëm edukimi. Ushtrimi 4 duhet ta punoni si detyrë dosje në një flet format, sepse do të na shërbej për detyrën e dosjes në lëndën e teatrit. Ky pra ishte mësimi për ditën e sotme. Duke i uruar mësim të mbarë, faleminderit.